Kur flokët fillojnë të bien në një moshë të re, është e vështirë të dish se çfarë duhet të bësh. Thjesht e lë të ndodh apo fillon trajtimet. Alopecia androgenetike është përgjegjëse në shumicën e rasteve për humbjen e flokëve. Mund të fillojë në moshë madhore, por ndonjëherë dhe në adoleshencë. Kur rënja e flokëve fillon shumë herët, pasojat psikologjike janë shkatruese. Çfarë duhet të bëni kur filloni të humbisni flokët në moshë të re? Cilat janë opsionet e trajtimit? A duhet të kryheni transplantin e flokëve? E pyetur nga News 24, doktoresh Gjanna Panagjitopulo në klinikën DHI në Spital Amerikan 3 shprehet: We give importance first of all. Ajo çka ne ofrojmë është fillimisht gjetja e shkaktarëve të rënjes së flokut, vendosja një diagnoze të saktë e cila sjell një ndryshim të menjëhershëm dhe të përjetshëm tek pacientët, të cilët vuajnë nga humbja e flokëve. Por cilat janë shkaqet që sjellin humbjen e flokëve? Shkaqet mund të jenë të shumta, si stresi, shoku posttraumatik, mungesat e vitaminave apo lëndëve ushqyese, problemet e tiroides, mjekimet medikamentoze. Në këto raste, rënja është e menjëhershme dhe duhet konsultuar me mjekun specialist përkatës në mënyrë që të trajtohet shkaku. Alopecia androgenetike në anën tjetër është rezultati një ndjeshmërie gjenetikisht të përcaktuar të folikujve ndaj dihidrotestosteronit. Një numër i madh klinikash vazhdojnë të ofrojnë teknika invazive dhe agresive si FUT apo STRIP, të cilat rezultojnë me shenja po rezultate shumë të varfra. Me metodën DHI, Direct Hair Implantation, transplanti i flokut ka evoluar. Kryhet me anestezi të thjesht lokale, virtualisht pa dhimbje, me një rezultat jo vetëm të dëndur dhe natural, por gjithashtu pa shenja. Por cilat janë tre hapat në të cilin kalon ky proces? Këtë na shpjegon doktoresh Gjana. Si fillim, përcaktohet diagnoza e saktë për pacientin. Më pas, do duhet të bëhet një analizë stresit dhe shkaqeve të tij, që shpesh çojnë edhe në situata depresive, pasi është vënë re një lidhje e fortë midis humbjes së flokëve dhe stresit. Dhe së treti, një analizë e ADN-së së flokut për të vendosur llojin e trajtimit që duhet të kryejmë për të dhënë rezultate sa më të mira. Direct Hair Implantation si metod ofrohet vetëm në qendra DHI dhe në Shqipëri e vetmja qendër DHI ndodhet pranë Spital Amerikan 3.